Prifti pedofil kërkon shkurtim dënimi për një arsye krejtësisht të çuditshme. Një prift pedofil në Australi, cili ka abuzuar seksualisht me 27 djem të mitur, ka kërkuar që t'i shkurtohet dënimi sepse një nga të burgosurit e ka goditur në kokë me një copë bukë. U burgos për 6 vite në vitin 2016 për abuzimin e fëmijëve gjatë viteve 1971-1983. Prifti argumentoi se goditja me bukë ishte një tregues se çfarë do t'i ndodhte në të ardhmen në burg. Por gjykatësi jo vetëm që refuzoi kërkesën e tij, por i shtoi dënimit dhe 8 vite burg pasi u zbuluan më shumë vepra penale. Gjykatësi tha se ai nuk shfaqi keqardhje dhe ndjeshmëri për viktimat e tij dhe ende nuk e ka kuptuar krimin e madh që ka bërë.